Zoti Hasa, ju keni drejtuar grupin e punës për reformën zgjedhore, konkretisht për sa i përket përdorimit të teknologjisë në zgjedhje. Sa ka avancuar ky propozim në Partinë Demokratike dhe a kemi sot një platformë të gatshme për atë çfarë ju synoni të sillni për zgjedhjet? Partia Demokratike ka shumë kohë që ka punuar në këtë drejtim. Ka mbi 3 vjet që ne kemi pas paraqitur propozimin ton për identifikim biometrik dhe votim elektronik, që para gjatë kohës që bëhesh funksionon të Komisioni Reformës Zgjedhore para zgjedhjeve të 2017-s, kemi pas një qëndrim të palëkundur që teknologjia do zgjidhte një serë problematikash që kanë zgjedhjet, dhe për këtë arsye kemi punuar vazhdimisht duke dhe u përditësuar në propozimin ton, duke konsideruar faktin që teknologjia është në evolucion të përditshëm. Ne si grup i opozitës bashkuar për reformën zgjedhore, për propozimet e opozitës në reformën zgjedhore, kemi punuar në gjitha drejtimet për një reformë gjithëpërfshirëse që do të cilte një zgjedhje më të lirshme, zgjedhje të lira dhe më të thjeshta për shqiptarët. Të garantonim rreth parë fshehtësinë e votës dhe lirinë e votës. Ka pyetje të mëdha nga shumë aktorë, që çfarë ndodh me teknologjinë. Teknologjia sot në vitin 2019, po afrojmë 2020-s, ka arritur majat në gjitha sektorët dhe është bërë një pjesë e jetës së gjithë secilit. Kudo që ndodhet, pavarësisht se në cilin skaj të Shqipërisë, njerëzit e përdorin teknologjinë në një mënyrë ose një tjetër. Kështu që teknologjia është bërë aksesuese. Po të kalojmë ke reforma zgjedhore, përdorimi i teknologjisë në radhë parë do të garantonte një herë mirë që ata që votojnë janë realisht individ që nuk votojnë dy herë, janë individ që votojnë me vullnetin e tyre të lirë në mënyrë të fshehtë, nuk do ketë problematika që votoj dikush në emër të dikujt tjetër, apo shumë e shumë problematika tjera. Në radhë parë, teknologjia nuk futet sepse ne duam të modernizojmë diçka. Teknologjia futet për zgjedhjet problematikat e mëdhaja që ka pasur vazhdimisht zgjedhjet në Shqipëri. Identifikimi biometrik është një pjesë shumë e rëndësishme e saj. Por para se të arrijmë deri që ta shpjegojmë teknikisht, ju mendoni se të gjitha ata gjërat që janë bërë gabim për faktorin njerëzor, pra nga humanët, mendoni se do ta zgjidhë teknologjia? Pra, është teknologjia ajo që i jep fund vullnetit të një force politike apo të një majorance për të garantuar standarde zgjedhore? Teknologjia jep një përmirësim të ndjeshëm të atyre faktorëve që ndikojnë në keqpërdorimin e zgjedhjeve dhe deformimin e vullnetit të votuesve. Çdo komponent i teknologjisë që ne propozojmë, duke filluar nga identifikimi elektronik, më pas votimi elektronik, sepse praktikisht janë dy procese të ndara, zgjidh një sër problematikash. Identifikimi garanton që zgjedhësi është ai, është unik dhe kjo garantohet vetëm me anë të dhënave biometrike të tij. Ne nuk ja lëmë më në dorë komisionerit që të thotë a ishte Endri Hasa ai që votoi apo jo, dhe një firme në letër e cila, siç kanë treguar eksperiencat, dhe kjo është në një sër raportesh, gjithashtu është verifikuar nga media dhe gjithë aktorët që firmat shumë herë janë të njëjtës dorë, firmat shumë herë mund të jenë të falsifikuar, dhe këto përbëjnë shkase më vonë për diskutimin dhe vënë në dyshim të rezultatit zgjedhjeve. Kjo zgjidhe një herë mirë duke garantuar identifikimin biometrik. Identifikimin biometrik nëpërmjet gjurmëve të gishtave, pse jo dhe nëpërmjet pamjes, krijon mundësinë pa ekuivok nëpërmjet pajisjes teknologjie të avancuar, që sot janë të thjeshta për të implementuar, garanton që individi që voton është ai që ka drejtën e votës në atë qendër votimi ku ai do të votojë. Kështu që ne zgjidhim problematikat që kanë të bëjnë për shembull në shumë zona me votimin familjar, që është një gangren, me personat që do tentonin të votonin dy herë, të cilët automatikisht do të identifikoheshin dhe tashmë do të kishte prova shkencore me anë të gjurmëve të gishtave për t'i
kriminalizuar më tej dhe për t'i dënuar sipas legjislacionit në fuqi, sepse t'jemi realist, shumë herë nuk ka qenë çështja se ne nuk kemi pas dhe me sistemin aktual zgjidhje në legjislacion për t'i dënuar njerëzit. Ka qenë më pas vullneti për t'i dënuar, ka qenë dhe kjo ka munguar, siç kemi rastet e dosjeve 184 dhe 339 ku ka pasur krim zgjedhor dhe nuk ka ndodhur asgjë. Çfarë ndodh me këto? Patjetër, atë vullnet që është parë për presionin, për intimidimin e zgjedhjeve, nuk e zgjidh teknologjia. Patjetër që teknologjia nuk do bëj çuditëra, por ama teknologjia do heqë një serë problematikash. Problematikën, siç thash, votimit familjar e eliminon totalisht. Problematikën që një zgjedhës votoi dy herë e eliminon totalisht. Dhe ne e heqim nga hallet e problematikës. Besimin për identifikimin e njerëzve. A ishin ata që votuan? A kush ishte mbi komisionerët që do të rëndonte? E zgjidh. Thjeshton numrin total të komisionerëve. Pa tjetër që në atë moment që ka teknologji dhe ka mënyrë monitorimi, besimi i palëve do ishte më i madh dhe do kishim nevojë për më pak trup komisionerësh, do kishim nevojë për një trup profesioniste. Prandaj e gjithë reforma ose gjithë platforma jonë për reformën zgjedhore është gjithë përfshirëse, sepse ne nuk mund të flasim deri diku për të fusur një trup profesioniste komisionerësh, momentin që nuk i japim instrumentat atyre që praktikisht do t'i garantonin palëve që ato janë të drejtë dhe janë të pavarur. Praktikisht mundësia e tyre, duke përdorë teknologjinë, do ta thjeshtosh këtë proces. Zoti Hasa, përveç se politikan ju jeni ekspert dhe njohës i mirë i fushës teknologjisë edhe për shkak formimit tuaj, ju propozoni përdorimin e teknologjisë në të gjitha halkat e sistemit, pra identifikim, votim dhe numrim? Pa tjetër, ne propozojmë të gjitha halkat e sistemit të kenë përdorimin e teknologjive të reja. Në qovë se duan të kalojmë më në detaje, mund të ju shpjegoj thjesht. Një komponent... Jeni njohër, ka qenë një kompani, disa javë më përpara në Shqipëri, dhe ju ka njohër me një sistem, ka disa sisteme, për ju ka njohër me një sistem. Si mendoni që të funksionoj realisht, pra, konkretisht, nga halka parë, dhe të halka fundit këtë proces? Të kthehemi pak në kohë që në dhjetor të 2017-ës, sa po ishte krijuar Komisioni i Reformës Zgjedhore në Kuvend, është një nga proceset e para të konsultimit dhe me ekspertizë tuaj dhe me bashkëpunimin e SBE-s, ka qenë pikërisht prezantimi i teknologjive të reja. Që nga i moment, ka qenë diku fillim dhjetori, janë prezantuar shumë teknologji dhe shumë kompani që kanë prezantuar zgjidhjet e tyre teknike. Dhe që nga jo datë dhe deri më sot, si në kuadër të reformës, të komisionit të reformës që ishte në kuvend, dhe më pas në grupet e punës që ka pasur opozita, ka pasur kontaktet vazhdueshme të gjitha palave me ekspert të teknologjisë. Ne kemi propozuar si Parti Demokratike më herët, dhe tashmë dhe me bashkëpunim me gjithë aktorëve të opozitës bashkuar, një sistem i cili parashikon për cilin janë bërë dhe demonstrime të ndryshme, si dhe jo për një. Si konkretisht? Konkretisht, po ta ndajmë në disa komponente. Komponente parë është identifikimi. Zgjedhësi do të vinte në qendrën e votimit dhe praktikisht do të identifikohen në radhë parë nëpërmjet një pajisje të identifikimit elektronik. Do të identifikoheshim që ishte person që kishte të drejtë të votonte në listë. Paraqitet zgjedhësi Endre Hasa, i cili vendos gjurmët e veta të gështrimeve, dhe me anë të gjurmëve të gështive garantohet që ky zgjedhës ka të drejtë votimi në atë qendër votimi. Automatikisht, në propozimin ton, komisionerit ose operatorit që operon pajisjen i shfaqet në ekran fotografia e cila është depozituar në zyrat e shtetit. Mos të harrojmë një fakt që shqiptarët kanë prej mbi 10 vjetësh dokumenta biometrik dhe të dhënat e tyre biometrike janë të depozituara. Të jemi realist, do ishte shumë e vështirë të bëshim një sistem të tillë nëse ky proces nuk do të kishte ndodhur. Tashmë kjo është një fazë tek kaluar, kështu që zgjedhësi do të shfaqësh operatorit foto e zgjedhësit. Domethënë, ai operatori praktikisht kishte makineria kishte verifikuar me gisht, e shef dhe me sy që është e njëjti. Makineria do printoj një kupon
që praktikisht certifikon që ky zgjedhës ka votuar. Më pas vazhdohet kjo halka tjetër. Nëse rrin kjo pjesa e identifikimit, ju do të thoni çfarë do ndodhte nëse vjen dikush tjetër që nuk lejohet. Ka disa mundësi, këto mund diskutohen. Ne kemi propozimin që në momentin që një zgjedhës nuk është i lejuar të votojë në atë qendër, i bëhet i printohet një dokument, një kupon i cili shkruan qendrën e votimit ku ai duhet të shkojë për të votuar. Pra sepse ka një farë orientimi për zgjedhës. Ndihmon datë zgjedhës që praktikisht arriti duhet evituar sa më shumë që të shkojë dikush në qendrën e gabuar, po po e zem që ndodhi. Qofse një zgjedhës ama tenton të votojë dy herë në të njëjtën qendër votimi, automatikisht sistemi identifikon, printon tentativën e votimit dhe komisionerët duhet të shënojnë rastin dhe duhet të ja referojnë autoriteteve përkatëse. Kjo automatikisht përbën vepër penale dhe ndiqet më pas nga instancat përkatëse. Në këtë hallk, zoti Haza, janë në rrezik të dhënat personale, sepse ky është i debat sa herë folët për teknologjinë, sa herë diskutohet për teknologjinë. Pra ky proces i parë rrezikon të dhënat personale qytetarëve apo votuesve? Teknologjia sot është shumë herë më avancuar se ajo teknologji mbi të cilat këto dhëna personale janë mbledhur para 10 vjetësh. Kështu që ky është një diskutim të jetit e kaluar për mendimin tim, dhe nga ana teknike dhe nga ana politike. Është një fakt që në Shqipëri ne nga një anë shqetësohemi për dhëna personale, por nga ana tjetër pikërisht për zgjedhjet, ne këto të dhëna, shumicën e dhënave që kanë të bëjnë me identifikimin e zgjedhësve, i publikojmë dhe i afishojmë nëpër shkolla, nëpër ambiente publike, dhe praktikisht identifikohet të gjithë që ku e kanë atë qendrën e votimit nga gjithkush. Jo vetëm nga partitë apo kandidatët që duan dialogojnë me votuesit, por nga gjithkush. Kështu që kjo pjesë dhe nga ana teknike është totalisht e tejkaluar, nuk ka shqetësim, pajisjet e identifikimit janë unike për qendrat e votimit dhe në një qark të mbyllur, praktikisht nuk dalin asnjëherë të lidhura me internetin. Kjo është diçka që duhet ta theksoj në gjitha propozimet që ne kemi bërë. Për të ardhur pastaj aty, në momentin që identifikohesh në mënyrë biometrike, kalon në hallkën e dytë atë të votimit? Kalon në hallkën? Në të njëjtën pajisje? Jo. Kjo është diçka që duhet të ndodhë, duhet në dy pajisje. Përse duhen dy pajisje? Dy pajisje duhen pikërisht për të krijuar besimin e publikut dhe palëve. Pse do thoni ju? Sepse praktikisht nga ana teknike unë ju garantoj që dhe me një pajisje ruhet shëtësia e votës. Dhe me një pajisje bëhet ndarja e personit nga vota. Por këtë do ta besonim një pjesë e personave teknikë. Këtë do të personin, besonin gjithë ata që meren me teknologjinë, por kurse si do të besonin gjithë njerëzit. Që njerëzit jenë të qetë, që njerëzit të kenë mundësin të votojnë të qetë që emri tyre nuk lidhet me votën tyre, duhen dy makinerit veçanta. Dy makinerit që nuk janë as të lidhura me njëra tjetër, ma as një loj mekanizmi, ma as një loj kabli, në mënyrë të atilë, kjo dhe rediku e vështirëson procesin sepse duhet kesh dy makineri, kjo, por nga ana tjetër i jep qetësin zgjedhësit që vullneti i tij është i fshehtë dhe është i garantuar ashtu siç është dhe në kushtetutë. Kështu që nëse do të vijoni më pas, në propozim ne themi bashkë me kuponin ka një person tjetër i stafit, një komisioner, i cili praktikisht ka komandën për të hapur makinën e votimit që është në distancë nga kjo tavolinë. Makina e votimit elektronik do të mundësonte që zgjedhësi të zgjidhte në mënyrë të fshehtë në momentin që i është hapur e drejta për të votuar dhe të zgjidhte ndoshta jo vetëm për një palë zgjedhje, po edhe nëse kemi disa lloj zgjedhësh në një ditë. Kemi dhe shumë referendume në një ditë, kemi disa, do t'jep të mundësin t'i voton të gjitha njëkohësisht dhe pa shpenzimet të tjera ekstra. Duke evituar letrën, gjithashtu votojmë dhe faktin e problematikave që kanë me shënimet mbi vota, të llojeve të ndryshme, të cilat sot përbëjnë mënyrë për identifikim dhe intimidim të zgjedhësve.
Sepse fakti është që intimidimi zgjedhësve ndodh për shkak të besimit që zgjedhësi mund të kryejë ke vetja që vota e tij mund të identifikohet e kujtisht. Dhe kjo zakonisht ndodh nëpërmjet shenjash, ndodh në mënyrën se si votove me kryq, me rreth apo nuk e di tjetër, dhe njerëzit janë të sugjestionuar. Ndoshta ata që e dinë dhe merren me procesin, e dinë që është e vështirë gjatë numërimit të identifikosh e kujtisht vota. Por kjo nuk do të thotë që zgjedhësit i mbushet mendja që ajo vota ti mund të lexohet nesër. Kështu që duke qenë vota në kuti, duke qenë elektronik, duke qenë e shënuar elektronikisht, praktikisht kjo mundësia që mund të lexohet se si u shënua, me çfarë stilolapsi apo çfarë ngjyre, është duke përgjithë. Pra makineria prodhon edhe votë fizike? Kur kalojmë këtë votim tash, kush është prova që t'i japim ne qetësinë zgjedhësit? T'i japim qetësinë palëve? Është fakti që makineritë prodhojnë dhe një kopje në letër. Praktikisht, vota është elektronike, por vota në radhë parë është një votë në letër, e cila në propozimin, dhe ju mund të shikoni, ka pajisje nga më të ndryshme, ka shumë providera, praktikisht në ekran, mas i ke zgjedhur vullnetin tatë, jep konfirmimin për votën, dhe në propozimin tonë, në përmjet një printeri imbuluar me xham, zgjedhësi ka mundësinë të verifikoj që vullneti që ai zgjodhi e sheh ke kopja në letër. Ka dhe zgjidhje, ka shtete që e printojnë këtë kopje në letër dhe bie në kuti. Nuk e sheh kush. Ne propozojmë që kopja të shihet nga zgjedhësi dhe zgjedhësi të konfirmojë dhe një herë tjetër në ekran që po, ajo është vota e tij, ajo është vullneti i tij. Ju garantoj që teknikisht është e pamundur që vullneti i zgjedhur të jetë ndryshme me votën, por ne duhet t'i japim mundësinë zgjedhësit që ai të jetë i qetë dhe ta konfirmojmë me dorën e vet, dhe në momentin që konfirmon, kjo letër do të binte në kutinë që është prapë e lidhur me makinë. Çfarë na mundson kjo? Na mundson që në fund ditës ne të kemi një total të votave elektronike, por ama të kemi edhe një provë të gjitha votave në letër. Çka do të mundsonte? Që 1% e caktuar që mund të sankcionohet në ligj, mund të jetë 5%, 10%, kjo është diçka që mund diskutohet dhe është vullnet i palëve, të rinumërohen dhe këto kuti mund zgjidhen në mënyrë kazuale me sistem, mund zgjidhen nga palë ndryshme, nga partitë politike, nga mediat, nga jo VFT, nuk ka rëndësi se kush i zgjedh. Këto duhen patjetër në mendimin tim të rinumërohen disa kuti, pikërisht për këtë që ne duhet të rrënjosim besimin e qytetarëve ke sistemi. Që kutia në letër është e njëjtë me kutin elektronike. Në momentin që ka mbaruar procesi, kjo makineri automatikisht do të prodhonte rezultate. Praktikisht procesi i numërimit, ai kalvari gjatë që sot përfundon disa ditorë, do të mbaronte në qendrën e votimit në pak sekonda, mund të them, ose në pak minuta. Zoti Hasa, ju më herët më thatë që i gjithë pra këto propozime, apo të gjithë këto metoda votimi elektronik që ju po shikoni dhe po gjykoni mundësinë e aplikimit në Shqipëri, janë sistemet mbyllura, nuk funksionojnë online? Zgjidhja që sistemet gjatë kohës së punës mos jenë online, janë pikërisht për të garantuar që nuk ka asnjë të dhënë që transferohet nëpërmjet internetit. I vetmi diskutim që bëhet është momentin që mbaron votimi, mund të lidhet një pajisje për ta lidhur pajisjen në internet, po që duhet vënë nga jashtë pajisjes. Nuk duhet asnjëherë që pajisja të ketë lidhje me botën e jashtme gjatë kohës punës. Kjo pajisje mund të lidhet që ajo transmetojë rezultatin në qendër. Por gjithashtu rezultati mund transmetohet dhe në momentin që pajisja e votimit ka vajtur në KZZ-n përkatëse. Kështu që kjo është një pjesë që zgjidhet, është teknikë e provuar, ka shumë eksperjenca në vende të ndryshme që transmetimi bëhet duke lidhur një pajisje transmetimi modem në momentin që ka mbaruar votimin dhe bën transmetimin e rezultatit, mbas dhe praktikisht makineria hapet vul e posaçme që arrin të lidhësh një pajisje transmetimi. Duke garantuar që asnjëra nga pajisjet lidhet me rrjet gjatë kohës, garantojmë faktin që nuk ka
asnjë të dhënë që ikën dhe vjen nga makina gjatë kohës dhe rrisin besueshmërinë e publikut. Duke marrë parasysh të gjithë mënyrën apo duke një farë forme studiuar të gjithë shtresat të cilët votojnë në Shqipëri, sa aksesueshme është ky sistem? Pra, është e thjeshtë që si një qytetar në Tiranë të votojë edhe një zonë të thellë ku teknologjia nuk është avancuar apo ndoshta teknologjia nuk ka hyrë sa duhet? Teknologjia apo një moshuar mund të votojë thjesht? Nga së pari, them edhe diçka tjetër që ndoshta se përmendin. Teknologjia do të zgjidhte dhe mundësinë për të votuar më lehtë për një sër kategorish tjetër. Për personash të verbër, të cilët mund të dëgjoshin zgjedhjet e tyre nëpërmjet kujve dhe teknologjia mundson. Sot ajo kategori ka shumë vështirë, duhet votoj së bashku me një ndihmës. Dhe këto janë zgjidhjet të cilat ne i kemi parashikuar në nenet e draftit që ne kemi përgatitur. Gjithashtu, nga ana teknike, teknologjia ka më se 15 vjet që është provuar në shumë zonat botës. Është provuar edhe në zona ku ka pasur fise indigjene që kanë votuar mbi touchscreen. Nuk është e vështirë deri diku personalisht e konsideroj dhe momentin që arrin të duket logoja më e madhe, sigla më e madhe, shkronjat më të mëdhaja e bën dhe më të lehtë se sa ajo kutiza e vogël në letër, ku fatkeqësisht gjatë numërimit votave doli vota nga viza pak nga kutia apo kjo, krijonte gjithmonë paqartësi dhe votat pavleshme. Një gjë që duhet përmendur është, nuk do të kishim votat pavleshme. Ne kemi mbi 2.5-3% të votave në çdo kozazë që dalin pavleshme, në kushte normale. Pa kaluar pastaj ke rastet specifike të farsës së 30 qershorit, ku pa vullnet për të prishur fletë votimit nga zgjedhësit dhe këto shifra ka përcyen shumë lartë. Një sistem elektronik nuk lejon vot të pavlefshme, nuk lejon vot të pavlefshme të asnjë lloj forme, pa tjetër mund të diskutohet që në qoftë se Shqipëria do të afusin kot, sot ne nuk e kemi votën e bardh, ka shtete që lejojnë votën e bardh, që është një lloj abstenimi. Pa tjetër sistemi mund të parashikoj këtë. Në kushtet aktuale nuk ka një vot bardh, ne do mundësoni dhe praktikisht vota e pavleshme ndodhë se është e gabuar, në shumë raste, mund mundësohet vota e bardhë dhe praktikisht sistemi garanton akoma më shumë votat të regullta dhe akoma më shumë besim kë publiku. Zoti Hasa, një palë zgjedhje në Shqipëri parashikohen plus minus rreth 8 milion euro kosto. A mendoni se ky sistem përballohet nga buxheti i shtetit? Pra, a është një sistem i kushtueshëm? Dhe në llogaritë që ju keni bërë të përafërta, sa mund të kushtojë gjithë sistemi që të aplikohet në vendin tonë? Është e vërtetë që në kosto të drejtë për drejta, një palë zgjedhje kushtojnë diku ke shifra që thatë. Por është e vërtetë që ka dhe shumë kosto jo të drejtë për drejta. Sistemi aktual prodhon një pafundësi vëzhgusish, një pafundësi komisionerës, një pafundësi njerëzi që rrinë aty në qendrat të votimit, që ju garantoj që kostoja, që është kosto shqiptarëve, është kosto ekonomisht, dhe ato njerëz që rrinë aty, dhe ato njerëz që angazhohen janë kosto. Dhe kostoja do të shkonte 2 apo 3 fishe asaj shifre që efektivisht e paguan buxheti i shtetit. Sistemet elektronike kostën e kanë bazuar dhe nga kërkesat. Varet sa ne dështuemi dhe nuk është se ka një kostifikim eksakt të kërkesave tona. Por, ajo që është eksperiencë në shumë vënde, sjell që to sisteme zakonisht e kanë kostot 5-6 euro për një, po themi, zgjedhës në listë. Në rastin e Shqipërisë, mendoj që një kosto e këtij sistemi mund të shkojë maksimalisht ke 20 milion euro. Po 20 milion euro për disa një sistem që do të garanton të votën, do të garanton të lirinë e votës, dhe do zgjidhte shumë problematika zgjedhjeve. Problematikat që ka shkaktojnë zgjedhjet janë të pafundme. Dhe nga ana tjetër, duhet kujtojmë diçka.
këto makineri mund përdoren për 10, 15, 20 parë zgjedhje, që praktikisht do ta ulshin dramatikisht koston e buxhetit të shtetit atë të drejtë për drejtën, pa llogaritur koston që në momentin që ne do shkurtojmë numrin e komisionerëve, sepse praktikisht teknologjia do na lejojë këtë gjë. Zoti Hasa, duket se opozita, Partia Demokratike dhe aleatet e saj po shkojnë në vija jo të pra po ndahen me pjesën e Partisë Socialiste dhe Mazhorancën për faktin se ata po punojnë me disa draft të tjera dhe ju po punonin në mënyrë të pavarur. A mendoni se do të ketë konsensus pikërisht për këtë sistem? Pra do të dakordsohet dhe do të bie dakord që ky sistem të aplikohet? Ajo që është e rëndësishme është që zgjidhjet e propozuara të jenë pragmatiste dhe të jenë duke synuar zgjidhjen e problematikave të zgjidhjeve. Dhe kjo është ajo që ne kemi bërë. Besoj që në momentin që ka vullnet të mirë për t'i dhënë shqiptarëve një parëzgjedhje të lira, për t'i dhënë shqiptarëve mundësin të votojnë të qetë dhe të lirë, pa tjetër që do ketë konsensus. A do jetë ky konsensus në dy javët në vijim, apo do jetë më tej, këtë nuk mund t'a themë. Por, mendoj që deri diku dhe për, të paktën për sa i përket, në qofë se flasim për komponentin e teknologjisë dhe pala tjetër, ka deri diku ka diskutuar zgjidhjet të ngjashme, mos themi të njëjta teknike. Ka disa çështje kur deri diku ndahemi, por nuk e besoj që teknologjia përbën problem për konsensus në antë reformës. Pse them këtë, teknologjia nuk është i propozim, apo një diskutim i ri. Teknologjia ka disa vite që diskutohet kësa herë merët në dorë reforma zgjedhore, madje kemi pasur edhe tentativa për projekt pilot dhe që ka dështuar. Por duket se ka një ndryshim, gjithmonë partijë dhe mazhorancës refuzojnë teknologjinë dhe gjithmonë është opozita ajo që e sjell dhe e kërkon. Pra, ka sjellje ndryshme. Në Partitë Demokratike në pushtet nuk e kishte, po themi, me kaq rëndësi sa ka sot, ndërsa Partia Socialiste ndryshme. E njëjta gjë po ndodh aktualisht. Opozita e ka projekt, ndërsa mazhoranca duket se e ka projekt vetëm letër. Prandaj, them, është pak e vështirë arritja një konsensusi. Këtu ke kjo pjesë, deri diku do të kundërshtoja për sa i përket qasjes që ka pasur edhe në pushtet Partia Demokratike ndaj teknologjisë, sepse ne kemi qenë kemi dakordsuar si parti në vitin 2012 që më pas do pilotoj në 2013 për përdorimin e teknologjive në zgjedhje. Jemi vite larg nga ana teknologjike me ato lloj propozimesh. To propozime dhe në atë kohë mund të kishin qenë më ndryshe nga ana teknike, sepse parashikoshin gjëra krejtësisht tjera, parashikoshin skanim për shembull në rastin e numërimit, të fletëve të votimit, që ka prapë problematika të vjetra, tashmë është një teknologji obsolete dhe parashikon të identifikimin duke lexuar çipet e kartës të identitetit. Sot kalojmë një grad më larg. Opozita ka krijuar nga ana tjetër, ndoshta opozita duhet të ishte ajo që mund të kishte frikë kontrollin mbi teknologjinë, duke qenë që qeveria ka më shumë resurse. Ne besojmë fort dhe këtë besim e kemi pas të hershëm që teknologjia është tërësisht e besueshme për të implementuar në zgjedhje. Dhe kjo bëhet për arsye në thjesht, nuk bëhet për shpejtu proces të numërimit. Prandaj ne i mëshojmë fort identifikimit. Për mendimin tim, procesi identifikimit është shumë herë më i rëndësishëm se sa procesi vetë i votimit. Ne duhet garantojmë identifikimin e saktë të njerëzve. Dhe ky është një proces sot teknikisht shumë i lehtë për të implementuar. Dhe për mendimin tim është një proces i cili mund të implementohet në shkallë gjerë në gjithë Republikën e Shqipërisë, pa pritur pilot apo pa pritur kohë. Zoti Hasa, kur pritet që Partia Demokratike ta konkretizojë pra këtë paket për sa i përket reformës? Janë edhe disa ndryshime të tjera mjaft thelbësore, po kur pritet që të bëhet publike? Gjatë muajit janar, opozita e bashkuar masi të bëj ta miratoj draftin tërësor në komisionin e krijuar nga ana jonë nga grupin e punës dhe më pas dhe në nivel politik. Gjatë muajit janar, në një moment, ne do të bëjmë këtë publike dhe do ndajmë zgjidhjet tona
me gjithë shqiptarët dhe me gjitha palat, me pjesën totale dhe zgjidhjen integrale të gjithë komponentëve. Ne bashkë folëm për pjesën e që prek identifikimin elektronik, biometrik dhe votimin elektronik, i cili automatikisht përfshin numërimin e votave, sepse ato numërohen automatikisht momentin që është mbyllur procesi votimit, por janë shumë komponente tjera, duke filluar nga financimi partive, mënyra se si funksionon administrata zgjedhore. Patjetër, ajo që ka qenë një diskutim i kahershëm i jonë, ka qenë që vendimarrja mbi elektronikën duhet bërë në fillim, sepse çfarë ndodh? Revolucionon procesin e votimit, revolucionon procesin e numërimit. Gjitha infrastrukturë për numërimin që sot ekziston, nuk do të ekzistonte më. Kështu që praktikisht të gjitha, prandaj është një paketë e plot që përfshin gjitha, përfshin dhe shumë komponente tjerë, duke filluar që nga mënyra se si do të funksiononte administrata nga KQZ-ja deri në komisionerin e fundit apo vëzhguesët e forcave politike. Zotja Asa, faleminderit që solle argumentat politik dhe teknik për këtë çështje. Faleminderit juve.